Fillimisht gjithë shqiptarëve, kudo që ndodheni, uroj ditën e pavarësisë dhe ditën e flamurit kombëtar. Së dyti gjithë familjarëve që kanë pësu, dhe më thonë që kanë viktima në familjet e tyre për shkak të tërmetit katastrofik që ka goditur Shqiprin, ju shprejnë ngushëllimet. Dhe së treti, shpreh vullnetin dhe gatishmërinë e Këshillit Kombëtar, Bashkisë Shkodër dhe Komunës së Ulqinit, që kjo maraton t'ju dedikohet viktimave të këtij tërmeti, së pari, dhe së dyti simbolika është që maratona duhet të vazhdoj për shkak se maratona është simbol se njerëzimi dhe do të triumfoj, do më thënë, vdekjen për mes maratone, sepse edhe vetë maratona ka atë mesaj, do më thënë se është triumfu se ndaj vdekjes, dhe për atë ne vendosem që të gjithë aktivitetet tjera që Këshilli kishte planifikuar, Këshilli Kombëtar në Maltezi të mbahen në Ulqin, Tozë dhe Plavë dhe Guci, të anulohen gjithë koncertet festive, vetëm maratona të vazhdohet si shkak i triumfit të jetës ndaj vdekjes, dhe ky është mesazhi i kësaj maratone dhe i dedikohet viktimave siç thash të tërmetit. Dhe ne vendosem që për të 9-in vit me radhë kjo maraton të vazhdohet në koordinim me Bashkinë e Shkodrës, me Komunën e Ulqinit dhe Këshillin Kombëtar të Shqiptarëve në Maltezi. Faleminderit. Sot do të mbajmë maratonën në vazhdueshmëri, jo sa është solemnitet, por për nderë të viktimave të Durrësit dhe të zonës së Durrësit, e cila do të jetë një simbolik edhe për ta, edhe për gjithë kombin shqiptar, që ishte një kufi i bllokuar, por as ky rast, as viktimat, as tragjedia, s'do të mbyllim më kufinin me Shkodrës dhe Ulqinit, mes shtetit Am dhe neve dhe Pakicat, kështu që ne falenderojmë të dy bashkit, të cilat e patën këtë çështje në shqyrtim dhe e aprovuan si rast simbolik për përkrahin e gjitha familjeve, të cilat për fatkeq humbën më të dashurin e tyre, dhe ne në këtë mënyrë dëshirojmë t'ia shpërblejmë aq sa na lejon mundësia jonë kulturore, ose po më mirë them sportive. Dhe maratona Ulqin Shkodër besoj kam bindje thellë që me sot do të është vënë themeli mijëvjeçar të arshëm që do të mbahet në solemnitet tjera, inshallah çdo herë për qef, e këtë rast do të mbajmë përnder tyne. Lavdiu qoftë të gjithëve atyne që humbin jetën dhe po paqen tokën e lehtë. Në Ulqin u përcoll me të vërtet në një gjenje ankthi, në një gjenje shumë afer me Durrësin, basi ne në 79-ën e pretuam një ngjarje të tillë, një prej ty në isha allon qytetar dhe atë kohë të cilë të pretuam dhe e kënë dje shumë afer këtë rast. E kënë dje si kur se të ishte jo në Durrës, po të ishte në Ulqin. Prandaj, mendoj që u solidarizuan edhe mjaft qytetar, qonë edhe Nima, mu edhe kjo përpjekje që e bëmë sot e besoj që do të shkojnë në favor të këtyne dhe në favor të këtij rastit, sepse e kemi një sikur se të ishte drejt për drejt në Ulqin. Sot në ditën e përvjetorit të flamurit, pavarësisht Shqipnisë, këtu në Shkodër, po bëhet maratona që është në qendjetorin e pavarësisht, që ka fillu Ulqin, Shkodër, Shkodër, Ulqin. Dhe në këtë ditë zihet për komin tonë, për të rënë në tërmetin në Durrës, për respekt të tyne organizohëm këtë maraton. Me shumë respekt për të tanë ju, të tanë televizorët, me shumë respekt për tanë të maratonisa që përngasin vrapë përshin, për të nëru, për të respektu vetën tonë. Unë jam nisë për me ba maratonin dhe e arsytova që të nisën kështu, si që kam ken i veshën që kam marrë dënimin, me këtë kostum kombëtar të jashtëzakonshëm, si bota nuk e ka, por në që ose ata dhe të mlejon, unë pa tjetër si dhe të shkoj. Dhe të shkoj dhe në kufi, aty mësën si t'jene organe shtetënore të ma lizi, si thonë ata pa tjetër si ashtu duhet me nëru, duhet me respektu lizin e tyne.